Një kardio kirurgi i spitalit Hygea në Tiran dyshoj të jeti përfshirë në grupin që funizonte me tritol dhe arm sniper kriminellët brenda dhe jashtë vendit. Ora njëzë mëson se emri mjeku, dervish hasi dhe roli ti, kanë dalë në drejt falë së bashkëpuntorit të drejtsis, Enver Jamaku, këj fundit ka treguar se në një rast ka qena i vetë që i ka quar armët në shtëpin e kirurgut. Burime pranë prokuroris, thanë se në dëshmin e Jamaku tregojt se në shqitin e armëve, është implikuar dhe djali mjekut, shtetasi e hasi, Pavarësisht se bashkëpuntori i drejtësisë ka treguar emrat e tyre si të përfshirë në tregtin e armëve, policia dhe prokuroria e posaçme SPAK nuk ka vepruar me arrestimin e tyre. Më 23 janar 2019, Rethores 20.20 -20, në rrugën Belul Hatibi që ndodhet pran Gjamis Gjura në afërsit të zonës së njohur si Ojaku në Tiran, automjeti mjeku dërvishasi është katruar me lënde eksplozive, për këtë njarje shkak është bërë trektia e armëve, ndërsa tash më spak me ndimën e bashkëpuntori të drejtësisë e nverja maku, po e për të zbardur krimin. Në kohën kur ka ndodhër shpërthimi, dervishasi ka pohuar se s'kisht konflikte, por nga rëfimi e mverja makut, është zbuluar se surmi me tritol ka ndodhër përshkak të trektis armëve dhe municioneve. Mes personave të përmendur nga bashkëpuntori drejtsisë është dhe mentor Doda, ose tori remës nga Sauku. Edhe këj fundit nuk është arestuar, ndërsa në kanalet policore konsiderojt si person që ka lidhje me një grup të fuqishëm kriminal në Tiran, të shtunë në e posaq me la në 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 akuzuarit Blendi Deda, Flora Bazi, Paris Prenga, Petrit Shera, Algert Hysa, Bujar Jupi, Festi Mustafa dhe Arben Sufa, ndërsa për Klodian Kullën, Nipi në Hat Kullës, u vendos masa arrest ma fa 25 ditë. Në kërkim për këtë qështje janë biznesmeni Sokol Gjura, i cilë është lerguar në Shëbëa më 4 mars 2021 dhe Nipi Tjetëri në Hat Kullës, Akil Kulla, Hetimet njësën pas vendosje së tritolit në makinën e Gjon Menës, ku policia arrestoj fillimishte në Verja Makun, ku shëririn e ti, Ermund Jamaku dhe Gjergj Cukalin.